Një ditë pas ndarjes së çmimit Nobel në letërsi për vitin 2018 dhe 2019, reagimet kanë qenë të shumta nga emrat të politikës dhe nga vetë Akademia e Shkencave. Përmes një letre që Akademia e Shkencave të Shqipërisë i dërgon Akademisë Suedeze në Stockholm, shpreh shqetësimin dhe zhgënjimin e madh për vendimin e jurisë rezervuar shkrimtarit Peter Handke. Kandidati laureuar e implikon në rënd këtë parimsi, duke paraqitur jurinë e këtij çmimi dinjitoz në standarde të dyfishta dhe shpërfillse ndaj dukurive më të refuzuara europiane, si hate speech, përkraja e krimeve kolektive, mbështetja publike e urrëties kombëtare, gjuhësore, fetare, racore, gjinore e kulturore, me shkelje të dukshme të kodit të etikës. Tronditëse dhe revoltuese është për kreun e demokratëve Lulzim Basha akordimi i këtij çmimi për Handke. Të shohur çmimin Nobel të shkoi për dikë që mbronte dhe justifikonte autorin e tmerreve më të mëdha në Europë pas Holokaustit, është tronditëse dhe revoltuese. Ndryshe nga qëndrimi ashpër i kryeministrit Edi Rama, ministri i Kulturës Elva Margariti ka mbajtur një qëndrim neutral. Polemika është shumë e gjerë nëse titulli është dhënë për meritat normalisht të shkrimtarit edhe të palidhura për merita politike ose për pikëvështrime. Ka një fije të hollë që i ndan edhe i bashkon të dy figura, por mendoj që Akademia e Shkencave të Kosovës ka iniciuar një peticion të cilit janë bashkuar edhe shqiptar për të kërkuar anulimin e çmimit për Handke.